Përshëndetje, Zotë Jaziri. Përshëndetje, Bre Gjilanit, falenderit shumë. I dërguari Amerikan Gabriel Escobar e diplomati i BE-s Miroslav Lajçak, të cilët qëndruan në Prishtinë, u takuan edhe me opozitën. Çfarë kërkuan ata nga ju si opozitë? Nuk kemi të bëjmë me kërkesë specifike, kemi të bëjmë me takime të rregullta që përfaqësuesi i BE-s në dialogun Kosovë-Serbi Zoti Lajçak dhe emisari i qeverisë amerikane Zoti Escobar kanë me LDK-n edhe me partitë opozitës. Edhe kësaj here ka qenë në dy takime të veçanta, por që është në formatin e njëjtë ku partitë opozitës ose në takime drejt për drejta ose në takime të përbashkëta diskutojnë pozicionin politike dhe qëndrimet lidhur me dialogun me Serbi. Natyrisht LDK-ja në të dy takimet përmes kryetarit saj, edhe në takim me zotin Escobar, edhe dje me zotin Lajçak kemi konfirmu interesin ton që Kosova duhet e cë drejt dialogu. Dialogu është i vetmi mjet i cili jep mundësi zgjedhjes problemeve, duke vendos nevojnë një marrëveshje gjithë përfshirëse me njohje reciproke si përfundim final dhe si përfundim i cili eliminon njëherë për gjithmonë nevojnë dhe kërkesat që të ripërsëritet, të riciklohet, edhe tensioni, edhe kriza, edhe kërkesa në raport me vendin fqinë veriorë Serbia nga aspekti i normalizimit të marrëdhënieve dhe rrugëtimit euroatlantik që ka dhe Kosova në këtë rrafsh. Zotë Jaziri, apo arrin që opozita Kosovës të ketë një rol më proaktiv në dialog, apo takimi ishte më shumë informativ? Nuk ka qenë informativ, ka qenë debatus dhe paraqitja e pozicioneve është e barazvleshme sa e qeverisë. Një parti politike se LDK-ja kur flet për platformë, për parime, për strategji, është dëgjuar me kujdes të madh. Dhe të veçantë, në veçanti edhe nga emisari i SBA-ve, edhe nga përfaqësuesi i BE-s dhe ne jemi pjesë e procesit, por kësaj herë jemi përmes Kuvendit Republikës. Jemi pjesë e Kuvendit Republikës. Fatkeqësisht, kryeministri i Kosovës këtë proces për edhe mënyrë jo transparente, e ka anashkalu Kuvendin e Republikës, i ka anashkalu edhe partitë politike, duke përfshi një anashkalim të lehtë që ka bërë edhe presidentja. Këtë rafsh edhe pse nuk është involuar në dialog drejt për drejt, por procese të tilla ndihshme duhet një koordinim. Paraprak, zoti Kurti ka pa të arsyeshme me shpalos platformën e tij para zotit Vučić, para se me shpalos para partive politike parlamentare në Kosovë, para përfaqësuesve institucional në Kosovë, dhe është vlerësimi i tij. Është vendimi i tij, por që për mendim timin është i vonshëm. Tani mundësia që me diskutu në Kosovë një lloj platforme që la është shpalosë jashtë nesh. Zotë Jaziri, pse nuk i keni bërë deri më sot më shumë presion kryeministrit Kurti për dialogun, marë parasysh se kritikat i keni drejtuar si opozit kryesisht tek fakti që dialogu ka degraduar? Ne në takimin e parë dhe të vetëm që kemi pasë me zotin kryeministër, ne kemi ofru rolin e LDK-s si parti opozitare. Për mes shembulit që e kemi demonstru në interesin e vendit, ne kemi votu për stabilitet institucional me ku. Kemi ofru platformen për dialog, i cilë është dokumenti ma i blersum dhe ma i përkrar edhe nga Kuinti i Prishtin, edhe nga institucionet evropiane, dhe dokumentet e LDK-ja e ka me konsensus të miratum, një platformë politike e cila e ka parimet të shnofsha dhe parimet që garanton edhe sukses, edhe funksionalitet, edhe një marveshë eventuale. Dhe natyresht rolin to në Kuvend Republikës dhe në institucione politike ku LDK-ja e ka e rolin e vetë. Si duket për kundër përshtypje që ka pas një gatishmëri, aja me ko ka degradu drejt një izolimi, vet izolimi, kjo qeveri dhe kjo kryeministër politik vet mjaftushëm, me këtë përfaqësim që ka, duke e bërë procesin të mbyllën për vetën e tyre, duke e majtë këtë proces të mbyllën edhe për qytetarin e Kosovës,
por që procesin si tillë nuk mund ta përfundon një parti politike. As nuk mund ta përfundon një parti politike me një shumicë parlamentare që parosh sot, sepse është problemi më i madh politik në procesi i majron që e ka Kosovë dhe ajtë duhet mbyllët me një lojë konsenzus i nesër. Nuk ka në politik pro bono dhe natyresh duhet ta kemë parasysh që nuk mund ta nashkalohet në asnjë mënyrë, në asnjë rrethon kuvendi Republikës. Marrëveshja gjithë përfshirëse si dokument duhet më ratifiku nga kuvendet respektive. Aja heret avon ka me harë kuvend, por më mirë është me harë tash. Dhe tash me e unë joftu në qoftë dhe me sandë në byllon, nëse ka nevoj, sepse Zoti Kurti e ka paranojnë politike se strategia nuk mund njëhet, zbulohet, tregohet para armikut, shekullor, dhe nuk mund të dëshmohet për kjo në negociata dhe në negociata moderna dhe në formatin që kemi sot nuk qëndran dhe nuk është në përputhje me realitetin. Si do qoftë, strategia që është sot në dorë të kryeministrit le ta vlerëson vetë se me kënd dhe në çfarë forme mund ta shtyjmë para. Ustja Aziri, faleminderit për kohën dhe bisedën. Ju faleminderit shumë edhe juve, mirupafshim.